aquí politike asë njëherë nuk kanë qenë të kyqura, në të të nuk është e vërtet, mësin dhënësit kanë qenë të brengosur, edhe me të drejt kanë kundrështu dhe kanë të drejt të kundrështojnë, sepse ata janë ma pirurit që e kuptojnë se qka të thotë fjala reformë dhe cilja është rëndësia reformës. Mund të flasim ne për reformë, por reformë nuk ka,